Fillimisht më lejoni që në emër të gjithë Tetovës, të cilën më së miri prezantoi Shpati, ngushëllime familjes, nënës, bashkëshortes dhe gjithë të afërmve. Unë veç do them që ndoshta më shumë t'i vlen thënia që Zoti Perëndia i merr pranë vetes ata që më shumë t'i don. Për më shumë që ndoshta kjo botë e padrejtë nuk e meritonte Shpatin, prandaj Zoti e mori pranë vetes më herët që ne e pritëm. Sigurisht që kjo është një ngjarje e cila të gjithëve na ka pikëlluar, sepse ashtu siç ne e kemi njohur dhe siç e kemi dashur që ai të prezantojë edhe më tutje vlerat më të mira që kemi si komunitet si Tetovë, ashtu siç përmendi edhe ikona tjetër e Tetovës Arifi dhe shumë tjerë individë dhe grupe të cilët e prezantojnë Tetovën edhe në rangun kombëtar, por edhe ndërkombëtar, një ndër ta ka qenë Shpati i cili më së miri na ka prezantuar, prandaj ne ndjejmë dhimbje që nuk do ta kemi në mesin tonë, por sigurisht që ngushëllimi është se edhe më tutje do jetë në mesin tonë me gjithë këngët dhe me gjithë atë që ka pas si krijimtari të tij, por po ashtu ngushëllimi jonë do të jetë ajo që gjithë besojmë që Shpati me punën që ka bërë, por edhe si besimtar që ka qenë nga banorët e Parajsës. Prandaj do ju kisha lutur që gjithë të luteni për Shpatin dhe të urojmë që bashkë me të të jemi në Parajsë. Ngushëllime familjes.